More për një hetim të ri, për ish ministrin e shëndetësis Ilir Beqaj, nuk është dosja e sterilizimit, spa ka nisur një hetim të dytë për të, informacionet dhe detajet e reja në isjel Klodiana Lala. Klod, për shëndetje, për çfar bëhet fjalë? Përshëndetje Klevi, Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka qelur një hetim të ri rreth rolit të ish-ministrit të shëndetësisë zotit Ilir Beqaj, që lidhet pikërisht me dy pozicione që ai ka mbajtur, fillimisht si ministër shëndetësie e më pas si drejtori i Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës, i njohur si SASPA. Ky hetim është qelur pak muaj më parë nga prokuroria e posaçme Elida Kaçkini, ku pohetohet për disa vepra penale siç është korrupsioni pasiv dhe aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, e po ashtu fshehje dhe deklarim i rrem i pasurisë. Në qendër të këtij hetimi, sigurisht që ka patur shumë detaje, përgjime dhe vëzhgime të kryera nga prokuroria e posaçme e që janë bashkëpunëtorët më të ngushtë të zotit Beqaj në kohën që ai drejtonte agjencinë SASPA, ku largua nga ky institucion në momentin që gjykata e posaçme caktoi masën e sigurisë, detyrim për paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit në lidhje me koncesionin e sterilizimit. Në kuadër të këtij hetimi, News 24 ka mësuar se Prokuroria e posaçme me vendim gjykate ka urdhëruar kontrollin e banesës së shtetasve Ermal Kurtulaj, që është bashkëpunëtori më i ngushtë i Ilir Beqajt, Sabian Kurtulaj, Gazmend Prenga, Arben Dani, Ilir Beqaj. Po ashtu, rezulton nga të dhënat e dosjes hetimore, si janë kontroluar automjetet e këtyre personave, e po ashtu janë kontroluar edhe selit apo zyrat e disa kompanive apo shoqërive farmaceutike, si dhe ambientet të tjera. Dhe konkretisht, është ushtruar kontrol në zyrën e punës së shtetasve Ermal Kurtulaj dhe Mira Topqiu pranë Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës në Tiranë, po ashtu të ambienteve të restorant Gzonës në kryeqytet, që është Albanian Food and Hospitality, zyrave dhe ambienteve të shoqërisë Curri Group, Delta Holding, Farmet Antibiotics, Delta Pharma, Delta Med, si dhe shoqata Good Health. Gjithashtu, është lejuar kontrolli personal i shtetasve, çka nënkupton sekuestrimin e celularve për zotin Ilir Beqaj, Arben Dani, Ermal Kurtulaj, Sabian Kurtulaj, Gazmend Prenga, Amarildo Deda, Eduard Surraj dhe Dorian Sadiku. Këto kontrole kanë përfunduar tashmë nga Prokuroria e posaçme dhe hetuesit e Byros Kombëtare të Hetimit, e janë duke u bërë edhe... Me sa ndoqa nga më herët, Klot, nga informacionet që ke siguruar, komunikimet Beqaj i kishte bërë nëpërmjet telefonit të shoferit, apo jo? Atëherë, do ndalemi pikërisht këtu, sepse kjo është një dosje voluminoze, kërkon pak kohë për ta sqaruar dhe duke qenë se detajet dalin për herë të parë, do doja të lutem vetëm pak vëmendje dhe pastaj do t'ju përgjigjem të gjitha pyetjeve. Nga hetimet ka rezultuar që është vënë në përgjim shtetasi Ermal Kurtulaj, i cili është drejtues i njërit prej projekteve pranë SASPA-kut, ai rezulton se si koordinator i këtij projekti, Prokuroria e posaçme ka dyshime se ka kryer veprime të kundraligjshme nëpërmjet kërkimit dhe pranimit apo lëshimit të faturave fiktive nga subjekte të ndryshme tregtare, duke paguar shërbime që nuk kryhen prej tyre. Pra në momentin që kryeshin aktivitete në kuadër të këtij projekti nga agjencia SASPAK, ky person, pra Ermal Kurtulaj, që konsiderohet bashkëpunëtori më i ngushtë i Ilir Beqajt, drejtuesi SASPAK, por më herët ish ministër shëndetësie, ka kryer këto fatura. Dhe konkretisht, gjatë kontaktit me një person të identifikuar si Genci Shurdo, në përgjimin telefonik që është kryer nga Prokuroria e posaçme, Ermal Kurtulaj i ka kërkuar këtij të fundit që t'i faturojë atij një pagesë në shumën e 35.200 eurosh për një shërbim që dyshohet se nuk është kryer. Më duhet me e kthy shpejt përgjigje dhe më duhet ta di, ikën i liri dhe duhet firmos ca letra, prandaj po të them, i drejtohet ai në celular Genci Shurdhës dhe pikërisht bëhet fjalë që i liri është drejtuesi i SASPAK, pra zoti Beqaj. Po ashtu, janë firmosur, ju kërkojnë ndjes, 10 fatura të tjera që kanë të bëjnë pikërisht me këtë aktivitet të kryer nga agjencia SASPAK, dhe rezulton konkretisht që nga analizimi komunikimeve të personit në hetim Ermal Kurtulaj me përfaqësuesit e subjekteve tregtare ngrihen dyshime që të arsyeshme që faturat që lëshohen nga ana e këtyre subjekteve janë fiktive, pasi faturohen shërbime që nuk janë kryer prej tyre, por që kanë përfituar shumat përkatëse, dhe janë më pas të gjitha shoqëritë Niki Konstruksion,
që duket se ky person sipas prokurorisë, pra Ermal Kurtule, ka lidhje dhe njohje me administratorin e saj. Po ashtu, në një moment tjetër thuhet se të kërkoj shumë diës Klevi, po më duhet të ndalem hap pas hapi. Ka shitje kundrejt shoqatës Good Health, po ashtu që janë të dhëna që kanë të bëjnë pikërisht me këto fatura fiktive, dhe më pas ka një moment që rezulton se nga veprimet e kryera ndërmjet subjekteve, por edhe komunikime që kryen ndërmjet Mira Topçiut, Bjon Aziaj, Dhurat Athanasi dhe Ermal Kurtule, ata kërkojnë sigurimin e faturave me qëllim përfitimin e këtyre shumave nga këto subjekte. Bëhet fjalë për një event të datës 1 nëntor 2023, ku i kërkohet pra Mira Topçiu kërkon Bjon Aziaj të firmos një faturë në shuma të konsiderueshme. Bëhet fjalë për 10 fatura në miliona euro që janë hedhur nga ana e këtyre subjekteve. Nga komunikimet rezulton se në një lokal që ndodhet në rrugën e Kosovarve është takuar një zonjë me shtetasin Ermal Kurtulaj, ku i ka dorëzuar një zarf dhe dyshohet se në këtë mënyrë i ka dhënë rrushfet. Është konfirmuar se zonja në fjalë që i ka dhënë zarfin Ermal Kurtulaj ka bërë një tërheqje në një bank të nivelit të dytë, pikërisht në ditën që ka bërë edhe dorëzimin e këtij zarfi. Prokuroria e posaçme ka arritur në përfundimin se Ermal Kurtulaj ka njohje të hershme me drejtuesin e agjencisë së SPAK shtetasin Ilir Beçaj, të cilët datojnë që në kohën ku shtetasi Ilir Beçaj ka qenë ortak i shoqërisë Intec Plus, duke vazhduar më pas në vitin 2015 në FSDKSH, ku drejtues i këshillin bikqyres ka qenë vetë shtetasi Ilir Beçaj, dhe më pas, në momentin që është krijuar agjencia sa SPAK, Ilir Beçaj e ka punësuar shtetasin Ermal Kurtulaj në projektin EUSER Facility Point. Po ashtu, ka rezultuar se shtetasi Ilir Beçaj, dhe pikërisht këtu është edhe roli i tij, përdorë në mënyrë të vazhdueshme automjetin si brënda dhe jashtë vendit, i cili rezulton të jetë në pronësi të shtetasit Ermal Kurtulaj, duke ngritur dyshime se mund të jetë pasuri e fshehtë e shtetasit Ilir Beçaj. Po ashtu, rezulton se zoti Beçaj ka komunikuar me këtë person përmes telefonit të shoferit të tij, dhe në këtë dosje duhet thënë që janë 10 detaje që lidhen pikërisht me subjekte të ndryshme. Po ashtu, sikurse thash, bëhet fjalë në një moment që shoqëria Albanian Food and Hospitality ka dhënë shërbime për agjencinë sa SPAK. Në këtë shoqëri më herët ka qenë aksionere gruaja e Ilir Beçaj, ish ministër shëndetësie. Kjo zonjë i ka shitur më pas e ka patur 50% të aksioneve në këtë shoqëri, 35% të cilave ja ka shitur shtetasit Arti Malaj, dhe më pas 15 të tjera, më fal, 35 ja ka dhuruar dhe 15 të tjera ja ka shitur. Më pas këto aksione nga shtetasi Arti Malaj kanë kaluar në duart e Eduard Curaj, i cili rezulton që është ortak në kompani Curi Group, Curi SHPK dhe Delta Holding. Këtu flitet mes të tjerave, pra në Albanian Food and Hospitality, që ka dhënë shërbimet për agjencinë sa SPAK, flitet për shembull një moment sa është fatura e darkës së Maqedonasve. Pra bëhet fjalë dhe të gjitha shoqërit, të cilët më pas kanë dhënë janë të lidhura me zonjën Beçaj, pra me Adriana Beçaj, dhe kanë dhënë të dhëna që kanë të bëjnë pikërisht me drejtimin e Ilir Beçajt në agjencinë sa SPAK. Ndërkohë, nga të dhëna, dhe me këto do ta përfundoj nëse ka pyetje më pas, nga të dhëna dyshohet se shtetasi Dorian Sadiku, i cili është ortak me shtetasin Eduard Curaj në shoqërinë Delta Holding SHPK, e cila në vetvete është ortak e vetme me Delta Pharma, gjithashtu janë bashkortak në Curi SHPK. Kujtojmë se shtetasi Eduard Curi është ortaku i vetëm që zotron kuotat prang zona restorant. Nga kqyrja e pamjeve filmike rezultojnë se këta dy persona janë shkojnë tek shtetasi Ermal Kurtulaj dhe shtetasi pra takohen Dorian Sadiku dhe Ermal Kurtulaj. Ky i fundit vjen me një Mercedes dhe rezulton që mjeti ka patur, pra me këtë automjet ka udhëtuar edhe ish ministri i shëndetësisë Ilir Beçaj. Nga komunikimet e muaj dhjetor, krijohen dyshime se subjektet janë takuar për të marrë me rregullimet e dokumentacioneve përkatëse, bilanceve të tjera për shkak të fundit vitit, pasi në muaj dhjetor mbyllet lëshimi faturave përkatëse dhe bëhen llogarit në lidhje jo vetëm me biznesin zona, që ka për ortak të vetëm shtetasin Eduard Curi, por ka të bëjë e pornisur nga fakti që takimi është kryer me shtetasin Dorian Sadiku, bashkëpronar me Eduard Curi në shumë subjekte të tjera,
që kanë ushtruar aktivitetin e tyre në kohën kur shtetas Ilir Beqaj ka qenë ministër shëndetësie dhe më pas deputet, dhe në këtë mënyrë lidhet më pas dhe ka dyshime që zoti Beqaj mund të kontrolloj apo kanë ngritur një strukturë që mund të profitojë pikërisht nga kompanitë farmaceutike. Ky është në vijat të përgjithshme hetimi, ka plot detaje klevi që lidhe me këtë hetim të ri për ish ministrin. Është vetëm masa, ose më sakt, urdri i gjykatës për kontrollin e këtyre bizneseve, kontrollin e banesës së ish-ministrit të shëndetësisë dhe për persona që unë përmenda. Patjetër që në këtë dosje, për të qenë transparent, ne jemi duke lexuar dhe duke analizuar me detaje, për të nxjerrë çdo detaj për mënyrën se si prokuroria e ka analizuar atë. Patjetër që në këtë raportim nuk mund të përmbledh të gjitha detajet sepse bëhet fjalë për një hetim disa mujor, ku janë përgjuar, sikur se thash, përgjime dhe vëzhgime në lidhje me këtë çështje. Po ashtu dyshohet që Ilir Beqaj në cilësinë e drejtuesit të SASPAK, pra agjencisë, ka krijuar një strukturë që përfitonte në mënyrë indirekte përmes bashkëpunëtorëve të tij miliona euro, përmes shërbimeve të pakryera me kompani që ai kontrollonte në mënyrë indirekte përmes bashkëpunëtorëve të tij. Po ashtu dyshohet edhe lidhja e tij me kompanitë farmaceutike, dhe në rastin konkret janë kontrolluar, sikur se thash, kemi raportuar edhe më herët, kompanitë në fjalë, të cilat sapo i citova, mes të tjerave edhe Delta Pharma. Duhet theksuar po ashtu se hetimi është duke vijuar, mund të ketë të tjerë personazhe që mund të dalin në dritë dhe të ketë patjetër detaje në lidhje me këtë çështje që e dërgon në katër numrin e hetimeve për ish-ministrin e shëndetësisë. Ilir Beqaj është aktualisht në një masë kufizuese detyrim për paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit në lidhje me koncesionin e sterilizimit ku po hetohet për shpërdorim detyre. Është po ashtu një person rreth të cilit po hetohet roli i tij në lidhje me koncesionin e check-up-it, ka një hetim pasuror po nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar që po kaloi në sit të gjitha pasuritë e tij të bashortes edhe personave të tjerë të familjes apo personave të bashkëlidhur me të, dhe së fundmi është ky hetim i ri ku po hetohet për korrupsion dhe vepra të tjera të rënda, dhe mbetet për të parë qëndrimi që do të mbajë prokuroria e posaçme në lidhje me ish-ministrin e shëndetësisë, që sigurisht përfshin jo vetëm kohën që ai ka qenë ministër shëndetësie dhe që dyshohet që ka favorizuar kompanitë farmaceutike, por nga ana tjetër ka dyshime të forta që të gjithë veprimtarinë kriminale që lidhet pikërisht me korrupsionin e ka kryer edhe në kohën kur ishte drejtues i SASPAK, i agjencisë SASPAK. Por ajo çfarë duhet thënë është që pikërisht në këtë kohë që dyshohet se janë kryer këto vepra penale, Ilir Beqaj në fakt ishte nën hetim për koncesionin e sterilizimit dhe ka qenë gjatë gjithë kohës në përgjim dhe vëzhgim nga ana autoriteteve. E me sa duket për të shmangur kontakte direkte, ai ka përdorur automjete që nuk janë në pronësi të tij, por i ka kontrolluar në mënyrë indirekte si pasuri të fshehura dhe ka mbajtur kontakte me personat e tij të besuar përmes celularit të shoferit të tij. E qartë, mund të ngrihen akuzat të reja ndaj Ilir Beqajt nën kushtet e këtij hetimi të ri? Të gjitha gjasat janë që të ketë një ashpërsim të masës së sigurisë për zotin Beqaj, por në momentin që ne flasim, duke qenë se kontrolli është ushtruar vetëm 2 ditë më parë, pra si në kompanitë farmaceutike, në banesat e personave të dyshuar, në zyrat e SASPAK apo në ambiente të tjera, sikurse thash, janë disa organizata, restorante apo shoqata të cilat është ushtruar kontroll i rendita pjesën më të madhe të tyre. Thash, jemi duke analizuar dosje me shumë detaje për të nxjerr edhe detaje të tjera apo për të parë lidhjet mes personazheve në këtë histori. Është një hetim i cili do doj kohën e vet për të përfunduar, sepse për momentin që ne flasim, hetuesit e byrosë kombëtare të hetimit në bashkëpunim me prokurorën e çështjes janë duke bërë zbërthimin jo vetëm të provave, sepse duhet kemi parasysh që janë marrë shumë bilance të këtyre kompanive, janë sekuestruar laptopa USB, janë marrë po ashtu celularët e personave të dyshuar apo që janë duke u hetuar në këtë çështje, dhe pasi të përfundojë analizimi i gjitha këtyre të dhënave, nëse do të provohet sikurse ka dyshime prokuroria që Ilir Beqaj kishte ngritur një strukturë përmes personave të dyshuar për të përfituar dhe ka abuzuar me fondet, pra ka kryer korrupsion me fondet e SASPAK-e, po ashtu më herët në cilësinë e ministrit të shëndetësisë ai ka favorizuar kompaninë farmaceutike me pronarët e cilëve ka patur më herët, pra ka qenë e shoqja aksionere në disa prej kompanive të lidhura me Delta Pharma, atëherë mund të ketë edhe një ashpërsim të masës së sigurisë për ish-ministrin e shëndetësisë. E qartë, sot vetëm pas 18 minutash kemi dhe seancën e radhës për Sali Berishën. Çfarë pritet ndodh sot? Mund kemi përfundimisht vendosjen e fatit të Sali Berishës apo mund kemi sërish një shtyrje, Klod? Askush nuk mund ta thotë me siguri. Ditën e sot me gjykata e ka shtyrë për të shpallur vendimin në orën 12 dhe me sa kuptoj jemi dhe vetëm 18 minuta, nuk ka mundësi ta shikoj orën.
Sigurisht që avokatët patën paralajmëruar që do të paraqisin një kërkesë për përjashtimin e gjyqtarës së çështjes Irena Gjoka. Deri në këtë momente që ne flasim zyrtarisht ata nuk e kanë depozituar këtë kërkesë. Megjithatë kanë ende kohë sipas tyre për ta depozituar. Nëse kjo kërkesë do të depozitohet nga ana e avokatëve, mbetet për të parë qëndrimi që do të mbajë gjykata nëse do të pres shqyrtimin e kësaj kërkese apo do të vijojë me shpalljen e vendimit. Avokatët kanë bërë disa kërkesa për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka në ndyshimet apo pretendimet e tyre për një anshmëri. Në momentin që paraqitet një kërkesë e tillë, duhet që të hidhet në shortë dhe të përcaktohet gjyqtari tjetër i kësaj gjykate për ta shqyrtuar e më pas mund vijohet me shpalljen e vendimit. Kjo është seanca e tretë që është hyrë për shpalljen e vendimit, edhe dy të tjera më herët kanë dështuar pra për shpallur një verdikt për fatin e ish-kryeministrit Sali Berisha, i cili po dyshohet, po hetohet në ndyshimet për veprën penale të korrupsionit. Duhet theksuar po ashtu se prokuroria e posaçme ka kërkuar masën e arrestit në shtëpi me mbikëqyrje policore dhe ndalim të së drejtës së shtetasit Sali Berisha për të komunikuar me persona të tjerë përveç se me atyre, me ata me cilët bashkëpunon, pra pjesëtarëve të familjes. Ky ashpërsim ose kjo kërkesë për ashpërsimin e masës së sigurisë erdhi pasi zoti Berisha nuk zbatoi vendimin e mëhershëm të gjykatës duke konsideruar si antikushtetues. Megjithatë, do duhet të presim edhe këto minuta për të parë nëse avokatët do të lëvizin gurët në funksion të një strategjie që janë duke ndjekur për fatin e ish-kryeministrit, i cili, sikur se thash, është duke u hetuar nga SPAK në ndyshimet për korrupsion në lidhje me procedurat e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani, ku njëri nga përfituesit sipas SPAK-ut është dhëndri i tij Amar Bërmaltezi, i cili po mbahet për momentin në masën e arrestit në shtëpi. E qartë, presim dhe të shohim. Claudiana Lala, faleminderit për gjitha detajet që ndave me ne mbi hetimin e ri për Ilir Beqaj. Detajet e zbardhura nga kolegja Claudiana Lala mund t'i gjeni në balkanweb.com. Faleminderit Claud. Vjoj me informacione tjera, festat e fundvitit, aeroportin ndërkombëtar i Tiranës ja dedikoj fëmijëve ku ndërtoi një fshat vogël brënda ambjendeve të ti. Aty ishte vend takimi mes fëmijëve dhe babagjyshit, ku ata hodhën dëshirat. Me dhuratat në krah, babagjyshit trokiti der më der, duke i surprizuar me dëshirat e tyre të bëra realitet. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ja dedikoi festat e fundvitit gëzimit të fëmijëve. Një fshat i vogël u ndërtua në aeroport si vend takimi mes fëmijëve dhe babagjyshit, ku ata hodhën dëshirat e tyre. Me dhuratat në krah, babagjyshi trokiti der më der duke i surprizuar që dëshira e tyre ishte bërë realitet. Përgjatë muajit të fundit, aeroporti ndërkombëtar i Tiranës hapi dyert për shumë fëmijë të qytetit që kishin kuriozitet të vizitonin aeroportin. Por vizita më e veçantë ishte ajo e fëmijëve të jetimores Zyber Halluli. Kjo vizit ishte shumë domethënse për ta, sepse punonjësit e aeroportit i shëtitën në pjesët më ekskluzive, që të kuptonin të gjitha aspektet e një aeroporti, që nga përgatitja e pasagjerëve për nisje dhe deri tek avionët, apo tek njësitë e suportit të pistës. Të gjithë fëmijët treguan shumë interes duke pyetur dhe duke ndërtuar ëndrat e tyre që pse jo një ditë të jenë ata duke u treguar aeroportin fëmijëve të ardhshëm. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, por mos harroni, për informacionet më të fundit mund të shkoni në balkanweb.com për të informuar mbi ngjarjet më të fundit nga vendi dhe nga bota në Korale. Bashkëndemi këtu, mirupafshim. Do të shkojmë tani me pamje të drejtë për drejtë nga Kryeministria, aty ku Kryeministri Rama po mban konferencën e tij të fundit për këtë vit kalendarik me gazetarët.